Përshëndetje. Si ke qenë? Me del me vra rob se nuk i vret rob vetëm me Me plumb, me lupë, me kështu. Vetëm me fjalë. Llafe. Po. Ne të vrasim aty ku duhet me vra. Të vrasim në një Do themi në gjë që është për të thonë apo Po ja komunizëm. Po këtë të themi gjë si të zgjidh. S'ka gjë tjetër. Nuk ka gjë tjetër fare. Komunizëm ka gjë tjetër më përveç vrapa ato. Se kemi kaluar komunizëm po? Ha? Kemi kaluar komunizëm. Komunizmi modern. Sali Berisha, jo, nuk është Sali Berisha është profeti i kombit. Gjithë kombit. Pra kryeministri i vërtetë është Berisha thotë ti? Ore, ai lufton kush e lede? Pse nuk është pjesë e kësaj Ha? Nuk është pjesë e kësaj gjë sa i thua? Kësaj se çfarë po ndodh? Ja. E pas me nxitim duket. Ha? Pas nga analistë mollë mrena vetes. Po. Po e pas me nxitim për ta nxjerrë. Është profeti i kombit, si ai thotë jam kosovar, se më shumë se gjysma e Shqipërisë është komuniste. Është e blerë apo e shitur? Është ide, e farë e qim bolla janë bërë sot, e çka për 100 lek? Mu mos llogarit, mu mos llogarit. Për 100 lek? Tu s'vi dakord. Shko në rresht, mishi. Po ç'të do bën? Mu mos llogarit aty. A? Mu mos llogarit aty. Llogarit e vet. Si të llogarisim vetë ne? A? Para mrapa, ha? Ha? Para mrapa. A po po të pelisi të lajë.